Përshëndetje të nderuar shikues, gjatë minutave në vazhdim ju njohim me zhvillimet kryesore të ditës. Po fillojmë këtë edicion me një lajm nga Maqedonia e Veriut. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe në një konferencë për medje para selisë së qeverisë ka bërë me dije se i ka dërguar kryeministri Zoran Zaev propozimin për dorëheqjen e tij nga posti i ministrit të Shëndetësisë. Ai tha se tragjedia në Tetovë ka prekur shumë, andaj ka ofruar dorëheqjen si akt moral, por që shtoi se ka bërë maksimumin për parandalimin dhe luftimin e pandemisë COVID-19. E për të mësuar më shumë, lidhemi tani me korespondentin tonë të Tetovë, Besnik Iseni. Besnik, përshëndetje nëse po më dëgjon. Po ju dëgjoj shumë bukur, përshëndetje. Të reja të fundit nga Maqedonia pas dorëheqjes ministrit të Shëndetësisë. Po siç thatë dhe ju, përpos ministrit Filipçe, dorëheqje ka dhënë në orët e mbrëmjes edhe zëvendës ministri i Shëndetësisë Ilir Hasani, i cili në rrjetet sociale shkoi se dorëheqja është akti më i vogël që mund të bëjnë në këto momente për të respektuar viktimat, të lënduarit opinionin dhe më së shumti veten. Gjithashtu dorëheqje kanë ofruar edhe drejtori i spitalit Tetovës Florin Besimi dhe drejtori për çështje ekonomike i këtij spitali Artane Temi. Atëherë si është gjendja atje? A keni ndonjë trej nga situata atje? Po, gjendja është e qetë, si të thomë, Tetova këto ditë është në zi dhe gjithë shteti, sot është dite zisë kontare, pas dorëheqjeve të dorëheqjeve të Ministrisë Shëndetësisë kanë reaguar dy partit opozitare, njëra shqiptare dhe tjetra maqedonase. Alianca për Shqiptarët i ka quajtur të vënuar dorëheqjet e funksionarëve shtetëror, që nga drejtori i spitalit të Tetovës deri te ministri dhe varësi i tij për tragjedinë ndodhur në Tetovë. Sipas Aleancës për Shqiptarët, kjo është tentim për të ikur përgjegjësisë, prandaj i kërkojnë prokuroristëve për urgjentisht. Pas dorëheqjes së ministrit të Shëndetësisë Venko Filipçe ka reaguar edhe nga Vëmërod dhe pëmënëja opozitare, ata thonë se dorëheqja e ministrit Filipçe nuk mjafton, prandaj ata kërkojnë edhe dorëheqjen e të parit të qeverisë, kryeministrit Zoran Zaev. Nik, të falenderojmë shumë për gjitha këto informacione dhe për këtë linjë të drejtë për drejtë nga Maqedonia e Veriut. Të ndërruar shikues, ndjekim tani një prononcim të ministrit të Shëndetësisë Venko Filipçe dhënë për gazetarët para selisë së qeverisë. Ma vjen shumë keq për viktimat, ngushëllime për familjet e tyre, nuk ka fjalë të cilat mund që të përshkruajnë këtë dhe nuk ka mënyra për kompensim. Të ndërruar, si mjek dhe minister kam integritet, për këtë sot nga arsye marule frova, dorëheqje që e shkruar deri te kryeministri Zoran Zaev, dua që të falenderoj të gjithëve që besuan dhe më përkrahin gjatë punës sime, gjatë detyrave zyrtare dhe gjatë sfidave. Nga Tetova kalojmë në Tiranë, Lindita Nikolla është zgjedhur kryetare i Kuvendit të Shqipërisë për të udhëhequr këtë legjislaturë të re. Në fjalën e saj, Nikolla ka teksa ka falendëruar të gjithë ata që e votuan, siguroi të gjithë kolegët opozitar se do të jetë në krahun e tyre sa herë që kërkon ligjit dhe ushtrimi i detyrës. Ajo shtoi se një fokus të veçantë do të jap luftës kundër COVID-19. Jam e bindur se nëse ne mbjellim sado pak klim pozitive në këtë sallë, ajo shumë fishohet sa herë shpërndahet shkallë pas shkallë tek qytetarët. Prandaj dua të theksoj se opozita do të ketë hapësira të plota për të kontribuar në qeverisje nëpërmjet kontrollit parlamentar shumicës. Nëse ju kolege e kolegë të nderuar opozitar do të ndjeheni të penguar në ushtrimin e këtyre përgjegjësive demokratike, unë do të jem në krahun tuaj sa herë do të kërkoj e drejta, rregulloria e kuvendit, ligji dhe demokracia funksionale. Në luftën që ende vazhdon ndaj COVID-19, këtij armiku të padukshëm e të ndryshueshëm, Kuvendi do të mbështesë mbikëqyr të gjitha përpjekjet e qeverisë, institucioneve, sektorit privat e grupeve të interesit për ruajtjen e shëndetit të njerëzve dhe të ekonomisë. Përfitoj nga rasti të përsërisë thirrjen për vaksinim,
si pas kritereve që kanë rekomanduar ekspertët si rruga kryesore për parandalimin dhe mbrojtjen. U kthehemi tani informacioneve nga vendi. Deklarata e zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi se ka dakordim që Serbia të hap arkivat e saj dhe Kosova të hap arkivat e UÇK-s ka ngjallur reagime të forta në Kosovë, jo vetëm nga ish komandantët të luftës çlirimtare, por edhe spektri politik e intelektual. Kjo pasi në të vërtetë ushtria çlirimtare e Kosovës kur nuk ka pasur arkiv. Prandaj ata nënvizojnë se arkivi vetëm i luftës janë masakrat e Serbisë në Kosovë. Të gjitha arkivat si pas tyre në kuptan edhe të hapen arkivat e shtetërore të Kosovës që kanë të bëjnë me ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Kjo deklaratë e zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi pas kthimit nga Bruxelli vazhdon të përcjellet me reagime të ashpra. Kjo pasi ish udhëhecit e shtabit të përgjithshëm mohojnë se ushtria çlirimtare e Kosovës ka pasur ndonjë arkiv. Absolutisht s'ka arkiva të tilla dhe s'ka çka me pas arkiva të tilla, sepse krimet kanë qenë sistematike, strukturore të Serbisë, të kryera nga shteti, dhe UÇK nuk ka bërë krime të tilla dhe prandaj nuk ka arkiv të tillë. Një fakt të tillë e pohon edhe ish komandanti UÇK-s në betejën e Koshares. Kjo kategori njerëzve që s'kishin as përgatitje ushtarake, mund të ishin në njëri që ka kryer një shërbim ushtarak, a kanë pas atë kulturë institucionale dhe shtetërore për të organizuar dosje për të pasur një memorie lufte atje dhe ku ta dijnë. Pra, është nonsens. Njohësit e sistemit të drejtësisë, deklaratat e Besnik Bislimit i vlerësojnë si gabim amatoresk që mund të dëmtojnë të akuzuarit në gjykatën speciale në Hagë. Mund themi që është një thikë pas shpine ndaj të gjithë personave që sot janë në paraburgim në Hagë dhe atyre të cilët mund të akuzohen. Edhe ish-krye negociatorja Edita Tahiri ka thënë se barazimi i ushtrisë së Serbisë me UÇK-n është gabim i pafalshëm. Megjithatë, për këtë çështje nuk ka pasur interesim të flasë edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Besoni për tema të tjera, të cilët do të mund të na shmangnin sadopak nga thelbi i kësaj gjëje kaq të rëndësishme për qytetarët, duhet ta lëmë për herë tjera. E kryesuesi i Komisionit për persona të zhdukur që ishte pjesë e diskutimeve në Bruksel pretendon se deklaratat e Bislimit janë keq kuptuar. Nuk ka pas arkiv të UÇK-s, mirë po për mi heq dyshimet këtë rast të zotit Lajçak, apo të kujt duhet tjetër, jo të Serbisë, zoti Bislimi e ka ftu zotin Lajçak të vijë në Kosovë në arkivat shtetërore të Kosovës dhe të vizitojë ato për çfarë dyshimi që kanë. Për këtë çështje ka reaguar edhe kryetari i PDK-s Memli Krasniqi, duke thënë se UÇK-ja është e shejt, e pastër dhe e paprekshme. Ndërsa ish kryeministri Avdullah Hoti, duke postuar disa fotografi nga lufta në Kosovë, ka thënë se këto dëshmi duhet t'i jepen qeverisë së Kosovës si e vetmja arkive UÇK-s. Edhe antari ekipit negociator të Kosovës në bisedimet me Serbin, Robert Muharemi, është distancuar nga deklarata zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi. Muharemi tha se këto deklarata kanë dëmtuar përpjekjet e delegacionit të mëparshëm që UÇK të mos përfshihet në asnjë mënyrë në diskursin rreth personave të zhdukur. Muharemi ka vlerësuar se hapja arkivave të UÇK-s ka qenë kërkesë vazhdueshme e Serbisë për të ndryshuar narrativën e fajtorve për personat e zhdukur dhe për të barazuar UÇK-n me krimet e Serbisë. Një nga personat që u përmend disa herë në dialogun e Brukselit është edhe Nusret Plana. Libri i tij mbi krimet e Serbisë në Kosovë ka referenca të ndryshme brenda tij, ku për disa dëshmi shkruan se janë marrë nga arkivi UÇK-s. Por autori Plana deklaron se ato dëshmi janë të marra nga fotografitë e bëra gjatë luftës e që sipas tij gjenocidi i Serbisë në Kosovë është arkivi hapur dhe që ka parë e tërë bota. Ushtria çlirimtare e Kosovës kur nuk ka pasur arkiv. Arkivi vetëm i saj janë 400 masakra të kryera nga Serbia në Kosovë, vrasja rrëth 12.000 shqiptarve, prej tyre mbi 1.400 fëmijë, rrëth 20.000 femra të dhënuara, e mbi 100.000 shtëpi të djegura. Të gjitha këto krime të kryera nga Serbia në Kosovë janë të dokumentuar në librin Terrori i Serbisë pushtuese mbi shqiptarët 1844-1999 me autor Nusret Planën.
Ai thot se UÇK-ja nuk ka arkiv klasike, por janë fakte dhe dëshmit në libra, gjerime dokumentar që faktojnë genocidin e Serbisë në Kosovë. Arkiv i ushtrisë lindore të Kosovës është vetë ky libër. Pse? Sepse dëshmon genocidin serb-shqiptar prej periudhës së vitit 1824-1999. Dhe çdo faqe, siç shfletohet, është e vulosur me gjokun e djemve dhe vajzave tona më të mira. Autori i librit të përkthyer në nën gjuhë të botës thotë se Serbia po tenton të barazojë viktimën me agresorin. Serbia fort mirë din që çdo shtëpi shqiptare e Kosovës ka qenë arkiv në veti, sepse nuk ka shtëpi shqiptare që nuk e ka të vrant, plagosin, zhdukun, dhunum, diken. Plana beson se delegacionet e Kosovës në të gjitha periudhat kanë dialoguar me Serbin pa përgatitjen e duhur. Vetëm në tre muajt e fundit, kryetari i Serbisë, kriminali Aleksandar Vučić, që ka qenë ministri i informacionit në kohën e satrapit Ballkan Milošević, vetëm ai e ka citu librin tim 3 herë brenda 3 muajve. Dhe duke qenë se është me pesh kaq të madh ky libër, dhe delegacioni ju shkon pa këtë libër, por më thrasin në telefon mua çka shkruan këtë faqe, çka shkruan këtë faqe. Me që është përmendur libri i tij në dialogun e Brukselit, plana kërkon që qeveria ta vendos librin e tij si dëshmi shtetërore të gjenocidit serb ndaj shqiptarëve të Kosovës, si arkiv i hapur e të cilin gjithkush ka mundësi ta shfletojë. Kosova po e mbyll edhe një ditë tjetër të rënd. Listës së të vdekurve nga COVID-19 sot ju shtuan edhe 30 persona. Me këtë numër, shifra e të vdekurve nga e premtja kaluare deri më sot arrin në 174 persona. Për situatën e rënd me pandemi që ka javë që po mbizotron në Kosovë, foli sot kryeministri Albin Kurti, i cili zgjodhi që këtë ta bëjmë me një video mesazh. Ndjekim në vazhdim mesazhin e plotë të kryeministrit Albin Kurti. Ngushëllime familjarëve të vdekurve nga virusi COVID-19. Pikëllimi që ka kapluar mbar njerëzimin nuk e bën më të vogël dhimbjen që ndjen secili nga ne kur e humb të afërmin e vet. E atë dhimbje s'lehtëson dot askush, veç koha deri diku. Falënderim e mirënjohje infermierëve dhe mjekëve, policëve dhe inspektorëve për këto mbi 500 ditë pune e betejë vetmohuese. Të nderuar qytetarë, sot mund të duket sikur mund të bënim më shumë gjatë muajve qershor dhe korrik, por gjendja atëherë ishte krejt ndryshe. Po të merrnim masa ekstreme të kufizimit kur numrat ishin te e të ulët, do të ishte mbi e te i reagim. Edhe atëherë, edhe sot, ne kemi vepruar në përputhje me rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës dhe me situatën e teren ku numri rasteve të reja ishte shumë i ullët deri në fillim të muajit gusht e madje gjatë tërë 10 ditëshit të parë. Për shembull, me 8 gusht nuk kishim asnjë të vdekur, me 13 gusht vetëm një të vdekur, kurse me 28 gusht, pra 15 ditë më vonë, 36 të vdekur. Rritja ishte befasishme e paparashikuar. Ekspertët e prisnin një val të variantit Delta, por jo aq herët e as me rritja që të shpejt. Ne morëm masa dhe po veprojmë në kohë reale. Si qeveri, çdo herë marrim përgjegjësinë siç na takon dhe jemi në krye të detyrës. Këtë po e bëjmë për ditë me përkushtimin më të madh. Sot është dita kur numri dozave të administruara të vaksinës arrin shifrën prej 1 milion. 2/3 e këtyre janë për ata që kanë marrë së paku një dozë, kurse 1/3 për ata me 2 doza. Ka mjaftueshëm doza në stoqe dhe vaksinat tona janë të gjithat regjistruara në EMA dhe FDA. Të dashur qytetarë, vaksinimi dhe zbatimi masave që ka vendosur qeveria kanë filluar të japin rezultate. Brenda javës së fundit kemi zvoglim të rasteve aktive për 25%. Pozitiviteti i rasteve ka rënë me 6.48%, numri pacientëve në spitale ka rënë me 13.4%. Rreziku, vuajtjet, dhimbja mbeten mes nesh, ndërkohë që ne po bëjmë çka është e mundur për të zvogëluar ato. Me vaksinat që kemi siguruar, do ta kalojmë më lehtë se shumë vende të tjera, sepse është vërtetuar që vaksinimi ja zvoglon shumë kapacitetin virusit. Besojuni profesionistëve, por edhe të afërmit tuaj që kanë pasur përvojë me COVID-19. Përhapja e variantit Delta nuk është progresive, por eksplozive.
infektimi sjell rrezik të lartë dhe vaksinimi zvoglon atë rrezik deri në 95%. Vaksinimi dhe testimi, maska, distanca dhe higjiena na mundsojnë dhe sigurojnë daljen nga kriza e pandemisë, nga kjo emergjencë shëndetësore. Ta mbrojmë sesili vetveten, ta ruajmë njëri tjetrin e bashkë do t'ja dalim. Qeveria vendosi sot edhe për masat e reja anti-Covid, të cilat do të jenë në fuqi për dy javë të ardhshme, mes të cilave është edhe shtyrja e fillimit të procesit mësimor deri më 26 shtator. Edhe 30 persona vdeqen nga COVID-19 në Kosovë në 24 orët e fundit, kurse janë infektuar dhe 685 të tjerë. Për këtë arsye nga e hëna do të hyjnë në fuqi masat e reja, disa prej të cilave do të jenë më të ashpra, por asesi nuk do të ketë lehtësim të tyre. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia dhe kryetarët e komunave u dakorduan që mësimi të shtyhet deri më 26 shtator. Po, kemi ngrit disa çështje nga niveli komunal, sa i përket mundësisë lehtësimeve për personat cilët kanë marrë vaksinën apo janë të imunizuar, dhe kjo mundësi do të shqyrtohet pas 26 shtatorit. Ministri e la të mundur që do të kemi një mundësi të tillë, mirë po deri në 26 shtator kryesore është zvoglimi i numrit të infektuarve e në veçanti zvoglimi i numrit me fatalitet. Tash etutje, takimet e mbyllura mund të jenë vetëm zyrtare apo trajnime e asesi me karakter tjetër. Kështu përveç shtyrjes së mësimit lejohen takimet me distancë vetëm deri 20 persona, institucionet të punojnë vetëm me staf esencial, gastronomia u nënshtrohet masave të njëjta. Pavarësisht numrit të lartë të rasteve pozitive në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike, këtë javë pati më pak të interesuar për testim krahasuar me javën e kaluar. Testimi vazhdon në mënyrë të rregullt, interesim ka, natyrisht ka qenë para një javë së dy interesimi pak më shtuar, tash ka ra dikon 10% ose 20%, po prapë se prapë ka më mira mostra që vimë në secilës ditë për testim dhe ato testohen pa dhe një problem. Ndërkohë të premten, Kosova ka arritur shifrën prej 1 milion vaksinave të administruara, derisa Ministria e Shëndetësisë ka përsëritur thirrjen për vaksinim. Një nga vendimet që është pritur me padurim është ajo nëse procesi mësimor do të filloj këtë të hënë me prani fizike të nxënësve në klasë apo do të nisë në ndonjë formë tjetër. Megjithatë, në gjithë këtë situatë rënduar pandemike, është vendosur që mësimi të mos filloj në asnjë formë deri më 26 shtator. Ekspertët e arsimit deklarojnë se më mirë është të shtyhet mësimi në tërsi se sa të mbahet online, pasi rezultatet janë shumë të dobëta. Të gjitha shkollat kanë bërë përgatitjet e duhura për nisjen e vitit të ri shkollor. E disa të tjera, sikurse në atë Minduraku në Prishtinë, janë bërë gati edhe për fillim online të mësimit. Kemë bërë shtrinë në internetin për çdo klasë, jemi të pritet e furnizimit edhe me tekste shkollore, si dhe më të cikli lartë, të cilat ende nuk kanë ardhur. Stafi është i vaksinuar me mbi 90%, vetëm 4 janë pritet të caktimit termineve, dhe uroj që të filloj procesi mësimor, sepse humbjet në mëlloja. Me gjitha të premten, qeveria pas rekomandimeve të ekspertëve shëndetësor, vendosi që mësimi online të mos filloj, e aj me prani fizike të nxënësve të shtyhet për datën 26 shtator. Këtë e konfirmoj në përgjigje për RTK-n edhe Ministria e Arsimit. Për mos fillimin e mësimit në mënyrë online, pajtohen edhe ekspertët e arsimit, pasi si pas tyre, rezultatet janë të pakta. Për neve më arsyeshme është shtyrja dhe zëvendësimi i punëtës gjatë kalendarit mësimor, se sa rikthimit në të mësimit online dhe nga distanca që veç janë dëshmuesi heqfare efektive. Pra për kushtimin institucional duhet që të ofrojmë një siguri në shkolla në mënyrë që rikthimi të ndodhë me prezencë të plot fizike. Udhëzuesi i cili ka 4 skenar për mbajtjen e mësimit në kushte pandemike, që fillon nga mbajtja e mësimit në mënyrë fizike, si dhe asaj online, është dorëzuar tashmë në të gjitha shkollat e vendit. Në situatën kur vendi është goditur rashpër nga pandemia, ka nisur nga qeveria mbështetja për lehonat dhe fëmijët si pjesë e pakos për rimëkëmbje ekonomike. Të gjitha nënat e reja që kanë kryer lindje nga data 1 gusht mund të aplikojnë për të përfituar nga 170 euro, ndërko për fëmijet 0 deri 2 vjeç shtesa do të jenë nga 20 euro, kurse për ata deri në 16 vjeç nga 10 euro në muaj. Me gjitha të skema do të realizohet nga dalë për të gjitha moshat e fëmijve deri në korrikun e viti 2023.
Qeveria ka nisur zbatimin e masës 3.5 pagesat për lehonat dhe shtesat për fëmijët nga pakoja e rimëkëmbjes ekonomike. Secila lehon nga e shtuna në mëngjes mund të aplikoj për të përfituar nga 170 euro si mbështetje nga shteti. Të papunat në 12 muaj të fundit përfitojnë mbështetje për 6 muaj, derisa ato të punësuara për 3 muaj. Pa u bërë ende plus 6 muaj në qeverisje, po fillojmë mbështetjen për lehonat dhe shtesat për fëmijë. Përveç se premtim zgjedhore qëllim programori qeverisë, kjo mbështetje për gratë dhe fëmijët është vlerë dhe bot kuptim i kësaj qeverie. Pagesat për lehonat do të ofrohen për gjitha gratë mbi moshën 18-vjeçare që janë shtetase të Kosovës dhe kanë lindur nga data 1 gusht e këtij viti etutje. Mbështetje do të ketë edhe për fëmijët. Deri në 2 vjeç do të marrin nga 20 euro në muaj, ndërsa të tjerët në 16 vjeç nga 10 euro në muaj. Por shtesat e fëmijëve fillimisht do të përfshijnë të lindurit në 2 vitet e fundit, ndërsa çdo 6 muaj skema do të zgjerohet deri kur në korrikun e vitit 2023 nisin pagesat për të gjithë fëmijët deri në 16 vjeç. Përfituesi i shtesave të fëmijëve në këtë rast është nëna, siç e thashë më herët. Si për pagesën e lehonave, ashtu edhe për shtesat e fëmijëve, gjithçka që i nevojitet aplikuesve janë të dhënat personale të tyre dhe numri i llogarisë bankare së bashku me dhënat personale të fëmijëve. Aplikimi për të dyja skemat, për lehonat dhe për shtesat për fëmijë, bëhet në mënyrë elektronike në platformën e-Kosova. Vazhdojmë me informacionet e tjera nga vendi. Situata e rëndë epidemiologjike ka ndryshuar thuajse jetën e secilit në Kosovë. Megjithatë, gjithë kjo gjendje së paku deri më tash nuk ka ndryshuar një gjë, e ajo është që fillimi i fushatës për zgjedhjet lokale të nisë me 15 shtatore të zgjas për një muaj. Pavarësisht dakordimit të disa partive politike që të ketë shkurtim të ditëve të fushatës, një kërkesë e tillë ende nuk është bërë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Pasi për këtë çështje duhet të pajtohen të gjitha partitë garuese. E kur flasim për zgjedhjet, një çështje shumë e rëndësishme është vëzhgimi për mbarvajtjen e tyre në mënyrë që në fund rezultati të jetë i pranueshëm nga të gjitha subjektet politike. Prandaj sot erdhi edhe konfirmimin nga ana e Bashkimit Evropian se do të vëzhgojë këtë proces zgjedhor. Me këtë veprim, zyrtarë të lartë të BE-s deklarojnë se Unioni rikonfirmon angazhimin e vet në forcimin e demokracisë në Kosovë. Kryeministri Albin Kurti vizitoi për ngushëllim me familjen Sadriaj të Gjakovës, e cila ditë më parë humbi dy fëmijë nga zjarri që u kishte kapluar shtëpinë e tyre derisa ata ishin në gjumë. Kryeministri u shprehu ngushëllim dhe inkurajoi familjarët që të gjejnë forcë për ta përballuar dhimbjen për vdekjet e rënda të fëmijëve të tyre. Ai tha se bashkëndjen me familjarët dhe se institucionet e Kosovës do t'ju qëndrojnë afër. Ai tha se qeveria do t'i ndaj 40.000 euro ndihmë për familjen Sadriaj. Gjykata themelore në Pej aprovoi kërkesën e prokurorisë themelore për caktimin e masës së paraburgimit ndaj të pandehurit Avni Ademaj për shkak të dyshimit të bazuar për kryerjen e veprës penale vrasje. Në arsyetimin e gjykatës për shqiptimin e kësaj mase, thuesi pandehuri Avni Ademaj me dashje ka privuar nga jeta të ndjerin Blerand Kadriaj. Ndaj kësaj mase avokati i të dyshuarit deklaroi se do të ankohet në gjykatën e apelit. Në prani të familjarve, miqve, qytetarve, ju dha lamtëmira e fundit Astrit Ademajt i vrarë në një shkëmbim zjarri të mërkurë në mbrëmje në Pej. Ademaj ishte kandidati i PDK-s për kryetar të kësaj komune. Ceremoni varrimi pati sot edhe në fshatin Rastavis të Deçanit, ku ju dha lamtëmira e fundit Blerand Kadriaj, ish kandidati i PDK-s për kryetar të kësaj komune në zgjedhjet e kaluara. Në katun të ri, në prani të qytetarve, u varros Astrit Ademaj, kandidat për kryetar të PES nga PDK-ja, i vrarë mbrëmjen e së mërkurës. Familjarët e të ndjerit shpresojnë që rastet e tilla të mos ndodhin asnjëherë në të ardhmen. Faktikisht, na të gjithë jemi të trishtuar, të mbledhosur, të mërzitur shumë të imase, për varrosëm sot antarin më të mirin të familjes, apeli jonë si familje është që lutemi që këtë jetë rasti fundit i kësaj natyre, vrasjes të kësaj natyre.
Në orët e pasdites të së premtes në rastavisë të Deçanit, Judhal Amtumira e fundit, Blerand Kadrijajt ish kandidat për kryetar të kësaj komune nga PDK-ja në zgjedhjet e kaluara lokale. Ky popull ka mbijetuar në për këto fatkesi, edhe ne kemi mbijetuar kemi ecë për para pavarësisht se jemi me shpirt të thyrë. Do i flas e po i flas si kësh pas shef në dëgju Blerand si ja ka mbërgj. Por asë me thonë Lamtumir Blerand Kadrijaj, lejo me thonë faleminderit për ato që ishe. Indjeri Blerand Kadrijaj u vra të mërkuar në mbrëmjën e pej pas një zënke tashpërtash të pasqaruar me të ndjerin Astrid Ademaj. Hetimet për këtë rast ende po vazhdojnë. Shikues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura. Ju falenderojmë për vëmendje, natën e mirë.